Tre zakonet më të këqija në prepaskend të Tajnës. Po, tre zakonet e këqija të Tajnës që sa futet në lokal, në backstage, kur lokala se që unë nuk dalë që ta presë, shumë, sepse me valë se nga kërë jam, futet në dhome, edhe gjeja e parë shumë shanë, ore ku je?